Një këngë si kjo në 8 dhe 9 maj në Himar do thotë feste e fitores, ndonse një fitore si Epiros për Jorgo Goron nuk ka shumë rëndësi numri i votave që është para Bollanos. Në një prononcim për Ora News, vetëm pak minuta pas shpalljes së fitores, Goro nuk tregon vetëm entuziazëm. Isha i bindur për fitore sepse e shitja në shprehjen e njerëzve, në sjelljen e tyre dhe në vendosmërinë për të ndryshuar situatën në Himar. Drejtim ndryshe të bashkisë, një fytyrë të re të këtij institucioni, zhvillim, progres dhe hapje të reja punë. Nuk besoj se ka fytyra të pakënaqura, por thjesht ka zhvillim, ndoshta për mbështetësit e tyre me programet e tyre. Po unë them se unë nuk jam kryetar bashkie i atyre që më votuan, unë jam kryetari i bashkisë së Himarës dhe jam i hapur për të punuar me të gjithë kolegët e mi të cilët kandiduan për të marrë pronën e bashkisë së Himarës. Pasi u shpallat fitues, mediat nuk dinin si të thrisin, zoti Gjergji apo zoti Jorgo. Si do t'ju drejtoheni? Si të doni, jam i hapur për të bërë. Por mbështetësit e kandidatit Vasil Bollano e kanë pasur të vështirë të pranojnë humbjen. Por çfarë thon banorët e Himarës për këtë fitore për kameran ton? Jo është nga fitoret më të bukura, jo vetëm për Himarën, por për gjithë Shqipërinë. Për mua është një krenari e madhe, sepse jam krijues i Partisë Socialiste e vitin 91, ku nuk guxoje të kaloje në për Himarë me gazetën Zëri i Popullit. Dhe ja vjen një moment kaq i bukur dhe kaq i madhështor që Himara të gëzojë. Kjo nuk është fest vetëm për socialistët, është edhe për demokratët, është edhe për Vlorën, është edhe për Shqipërinë, është për gjithë kombin. Bravo Himara, rroft Himara. Besoj se do jetë më mirë nga çishte. Mjafton që iku ky që ishte mostra që i thoshin Bollano, Himara është shqiptare. Kjo është. Edhe ju bëj thirrje edhe kandidatit zoti Prifti. Unë i shpreh ngushëllimet e mia, ishte një kandidat shumë i përshtatshëm për Himarën, akoma më i mirë nga zoti Goro. Ishte tamam patriot shqiptar, ishte njëri i shkolluar, njëri i mirë. I shpreh ngushëllime, fitore Jorgo Goro, inshallah na sjell të mira për këtë Himar, se ka ngel atje ku ishte që në 2000. Tani, si të thomi, koha do ta tregoj. Mendoni se ishte koha për të ndryshuar kryetarin e bashkisë? Për sa e përket për mendimin tim, zoti Bollano ka punuar mirë. Atje e ka në dorë populli, si thonë. Po që për mendimin tim, Bollano ka punuar jashtëzakonisht shumë mirë, edhe ishte njëri për popullin. Si të thomë, për mendimin tim, Bollano ka punuar mirë të Himar. Largohemi nga Himara jo me emocionet që erdhëm. Atje, asnjëherë nuk ka pasur rëndësi për Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste se kush fiton dhe kush humb. Dhe fitoria Jorgo Goros e vërteton këtë.